5 minator kanë humbur jetën nga shpërthimet që kanë ndodhur në një minierë të qymyrit në pjesën qendrore të Bosnjës. Incidenti ka ndodhur në minierën Raspotoqje pranë qytetit Zenica si pasoj e një tërmeti. Ekipet e shpëtimit kanë nxjerrë të gjallë 29 minator. Ata kanë qenë të bllokuar rreth 500 metra nën tokë. Në Pakistan, protestat antiqeveritare kanë vazhduar pavarësisht shiut. Zyrtarët kanë thënë se vizita e planifikuar e presidentit të Kinës Xi Jinping për mesin e shtatorit është shtyrë për shkak të protestave. Demonstruesit kanë bllokuar Islamabadin qysh në mes të muajit gusht. Ata bëjnë thirrje për dorëheqjen e kryeministrit Nawaz Sharif, duke e akuzuar atë për korrupsion dhe vjedhje të votave. Në Astana të Kazakistanit, aktivistët kanë dërguar një kërkesë në konsulatën e Francës duke i bërë thirrje shtetit francez që të mos ekstradojë miliarderin në mërgim Mukhtar Ablazjov. Ablazjov është arrestuar në Francë vitin e kaluar dhe kërkohet për përvetësimin e rreth 6 miliard dollarëve nga një bankë kazake. Ai ka zemruar autoritetet e Kazakistanit duke investuar në mediat opozitare. Po ashtu në Astana, rreth 20 antarë të shoqatës të burgosurve kanë dalë me një peticion për presidentin e Kazakistanit Nursultan Nazarbayev në lidhje me një kontest brenda shoqatës. Të verbrit kërkojnë dorëheqjen e kreut të shoqatës, të cilin e akuzojnë për keq përdorim financiar. Ishin këto video lajmet e radios Evropa e Lirë.